Pak ditë në ndajnë nga nisja e sezonit turistik në qytetin e Vlorës, vendori ende nuk ka nisur nga puna. Plazhet janë ende të pasistemuar, të paplluguar e të pamirëmbajtur, ndërsa ka nisur të vizitohen nga plazhuesit e parë. Edhe pse moti prej ditësh në qytet është më së i favorshëm për plazhim, kushtet ende mungojnë. Është kthyer tashmë në traditë që punën në Vlorë të bëhen në minutën e fundit e sa për të kaluar radhën. Qytetarët e intervistuar nga televizioni Real shprehen se nga viti në vit asgjë nuk ndryshon. Ujrat e zeza derdhen në det në shumë pika të bregdetit nga skela në ujin e ftohtë, duke e listuar Vlorën në radhët e 11 plazhave më të ndotura të Shqipërisë. E sikur të mos mjafton, të hapësirat e plazhimit publik janë sunguar së tepërmi. Plazhi këtë vit do të jetë luksi atyre të cilët do të kenë mundësi ta përballojnë ekonomikisht. Duhet një organizim i atyre bashkisë për të krijuar domethënë një pastrim më një shumë. Bashkia duhet të vërit dorë. Ti shikon këtu domethënë një pikë është për fëllozë fëmijët, po e zënë me kioska. Në vend që të ishte një vend për aktivizim të për fëmijët e për ashtu, ata po e zëmë, kanë filluar që tani po e zëmë kioska. Nuk kanë shumë pasërti, duhet të ketë, do me të nësi, të nëse e fjerë, do me të duhet të ketë një punëtor, dy punëtor, do me të të jenë vazhdimit. Ka vendar varën, se do betë, për kur do betë, ja po vjenë 15 maj, thonë ata do të hapet, apo ja. Ja ka filluar, do të përve 10 ditë, ndë jenë, s'kam berë një në ato uret që shkonë për rërë dhe ashtë lartë. Tu të vendore të bërë. Beturina vetëm ka këtu. Vetëm beturina, qelqeve dhe qenë këmë ngurë e ndetë. Këto kushte ka, Lora, që ti bësh? Që atë kishte, po të ishte edhe i pastër që njërzit kishin qef kur dinin. Ujra dhe gjëza vazhdoj dhe dërën si që janë dërë gjithmonë, asin loj fjallës është majtur. Po në qofë se këtu që drejtusit e bashkis, apo këto institucionet e tjera që janë, nuk marim asa për dërën e ujrave dhe ndetë, mendoj se është një minus për Vlorën. Gjitha ne, ku dojtë shikoni gjitha ujtë dhe zezan dederën, duke fillua që të plajë i vjetre dheri të plajë i ri poshtë. Këndet e lojrave, mjedise sportive këtu në Vlorë, për shumë nuk ka, po thua janë të mbaruara. Po, plajë publike kanë tiketën, po aty të plajë i ri që i themi në Vlorë, një aty shkuet plajë publike, po faktik ishtë aty është privati gjithë. Aty do vesh marë që ato pak bësh 1.000 lek, do mash një shërën do pak bësh 2.000 lek, e këshu me ratë. Mund të venë ata që kanë gjithë në ekonomike, nësa ne pensionisat është e pa mundur. Jo më larkë se djengë, në fokus të kronikave tona ka ishën edhe plazhi i vjetër i qytetit të Vlorës, një segment bregdetar ky i cili dëshmon qartë situatën në të cilën do të përballen vlonjatët, por edhe pushuesit, të cilët këtë sezon turistik të zgjedhin Vlorën.